dhe që ka të bëjë pikërisht me indicin që kryesore që ju është dhënë SPAK-ut, por edhe alarmi i akut që kanë dhënë autoritetet. Një gjë duhet kuptoj, SPAK-u nuk e ka përfshirë policinë në ekzekutimin e arresteve. Është përfshirë forca posaçme operacionale. Është përfshirë në moment fundit, besa. Ka pamundur që ta bëjë një operacion tillë pa ndihmën e policisë. Në mënyrë që detyruar bashkë me policinë. Do të mos matosur të rrezikshëm. Mirë, megjithatë, a duhet që prokuroria zoti Muçit na kishte sqaruar rolin e gjithë secilit? Ju thash, ju thatë mos ja kërkojmë, mos i kërkojmë kaq shumë. Jo, mos i kërkojmë natyrisht. Prokuroria është një ngjarje që është hetim shumë i rëndësishme. Mua nuk është hetim i parë kësaj natyre, nuk është më i rëndësishëm natyrisht. Edhe kjo veshje me një propagandë kaq të madhe nuk më don ka rëndësinë vet, po jo për ta bërë që është një super operacion i SPAK-ut. Është një punë normale e SPAK-ut. Punë të tilla janë bërë edhe më parë. Por ajo çka, nëse duam ta shpjegoj çka ka ndodhur realisht, edhe SPAK-u shumë kujdesshëm te data e pyetjes juaj. Duke lexuar nëpër rreshta deklaratën e SPAK-ut, po sot na ndihmon deklarata e Eurojustit në fakt. Për të parë se çka ka ndodhur realisht, duke që kemi një nga operacionet të zakonshme që bën kohë të fundit në Shqipëri. Pra, pas 2013 shndrimi i Shqipërisë në një nga portat hyrëse kryesore të kokainës në Europë, këto lloj operacione të bëj zakonshme. Në deri para shumë vite, para viteve 14-15, ne bashkëpunonim, edhe unë, ku kam qenë punë time, bashkëpunonim me agjensitë, sidomos amerikane, dhe informonim për sasi të lëndë narkotike që vinin në Shqipëri, për në sasira të pa përfilëshme në raport me të sasi vinë sot, për dhe disa kilogram, 2-3 kilogram, e shumëta, dhe ne merrim masa për bërëzim në kontroluar, për të parë pritës e tjera, kurse pas Zibrakës, duke që Shqipëria është ndërruar një nga porta shumë të rëndësishme, si portet e Spanjës, të Francës, të Italisë, të Veriut të Europës, ne po bëhemi si Pireut, se janë portet, këto janë portet kryesore të furnizimit kokainës nga Amerika Latine, Shqipëria po bëhet një bazë e tillë. Dhe ky është një përzhdim i tillë, një operacion i tillë. Mesh duket, nga ajo që unë lexoj në rreshta, duket që SPAK-u ka marrë informacion, ndoshta nga agjencisë lizbatuese amerikane, të cilat kanë informacionin e duhur në vlerësimin tim për situatën kriminale të trafikut drogës në vendin e Amerikës Latine, në drejtim të Amerikës, po dhe në drejtim të Europës, kanë informuar për këto ngarkesa të cilat ishin brenda cilës ishte përzierësën në kryet e kokainë, ngarkesa me çfarë shoh, me çfarë lexoj nga Eurojust se duhet të ketë kaluar mjet Italis, në Reggio Calabria, në port Italis, sepse përgjithsisht kontenierët nuk vinë nga Amerika Latine në Shqipëri, pra siç kemi pas raste diku në Marzika që ndronë një herë, diku nga Pireu, kësaj radhë, na vjen. Sa radhë kanë qëndruar në Itali, u erdhi nga Marzika. Pastaj kanë lejuar në mënyrë kontrolluar. Sipas nga Eurojusti, njoftimi Eurojust kuptoi që deri Reggio Calabria ka regjistruar përzim penal. Për të ngarkesa, duhet se destinacioni final ka qenë Shqipëria, ata nuk i kanë lejuar, pra kanë zgjedhur mënyrën e dorëzimit kontrolluar, pra nga portët. Mendoj që dorëzimi kontrolluar ka vënë nga Italia, kurse nga porta e Amerikës së Jugut thjesht kemi vetëm informacion, pra edhe është bleka e pjesës së nota ndesa. Atë kemi vetëm informacion, është e vështirë për të kuptuar këtë variantin me transportin të drogës me lëkurë. Kishte jo, kishte një vizitë para disa ditësh në Brazil, nuk besoj se ka lidhje. Në Brazil, po tani ata nuk vajtën atje për të folur. Nuk besoj se ka lidhje me këtë. Nuk më mendem me këtë, edhe nuk ka lidhje, nuk do të lidhje. Ju thashë që është operacion që nuk është hera e parë. Dhe vjen lëndë në Shqipëri. Pra, dhe në momentin që vjen informacioni i tillë dhe policia, më falni SPAK-u ka pas informacion, ka ishtuar përzim penal, duke që informacioni duhet të jesh përzim viti 2023, pra ka hetime të mëhershme rreth këtij grupi ose grupeve të tjera ose mund të ketë. Që kanë qenë mbase duke u përgatitur. Në hetime të tjera mund të jesh kputur ky fakt penal, pra ardhja dy ngarkesave me lëkurë bashkë me lëndë narkotike, dhe është kputur nga përzimi 2023-shit. Pra, dhe është menaxhuar në gjykimin tim shumë mirë nga SPAK-u. Nga SPAK-ut, okay. Deri në fazë që jemi. Tani, atë që thanë dhe miq gazetarë. Tani çfarë pret të shohësh nga SPAK-u? A jemi në a kemi një tim shterus, a janë këta personat? Fundor përgjegjës për të rast trafikimi, atë shumë vlerësoj që nuk gjykoj që jam pajtuar me mendim që nuk besoj këto personazhe të natyrë të jenë personat fundor të këtij rasti kokat, po themi të strukturuar e grupit, kriminal, pa. Që kanë bërë këtë trafikim të lëndëtike, besoj që duhet këtë nevojë për hetime të thelluara se nuk është edhe mënyra jam në dilemë dhe kjo se edhe mënyra organizimi nuk është kaq e sofistikuar. Pra kemi një mënyrë, nuk më duket shumë sofistikuar, domethënë, edhe mënyra se si ka funksionuar laboratori, pajisjet, domethënë, është çfarë mënyrë... nuk të bind që thuan nuk më duket të sofistikuar. Se tani laborator afër edhe afër portit, afër un kam qenë i kam rënë aeroportit në orën 10 të mbrëmjes së 10 të mbrëmjes. E di çfarë tregon kjo? E di çfarë tregon kjo? Dhe nuk më shkonte ndonjëherë mendje që vetëm me një garë ndarës me aeroportin zonën më të sigurt të vendit të ishte ndërtuar një laborator. Shiko, e di çfarë tregon, kjo tregon që këtu kë, domthonë, siguria, garancia e tyre që merren me këtë lloj nuk besojnë të vetmit, duhet të ketë
është e madhe. Gjithë laboratorët tjetër duhet të kenë ndërgjë që bëjnë. Siguria garancia që kanë është ngjitur me raportin. Niveli kontrolli, niveli informacioni i agjencive tonë lizbatuese është shumë i vogël, shumë minimal në raport me këtë lloj trafiku që bën në Shqipëri. Pra që po mos kishin ndihmën e partnerëve ndërkombëtar mbasë do ishte i pamundur. Duhet të thotë se është e qartë. Duket që informacionet duhet të ketë nga agjencitë e tjera. Edhe bashkëpunim ka që me provën italiane dhe megjithatë prap unë them që përsërisht një operacion të paktën në derën të fazë, natyrisht nuk është e lehtë në këtë rast të gjesh organizatorët, financuesit ose koka tek di organizimi, natyrisht ata sa kohë që bëjnë merrin trafikim se natyrë që kërkon të paktën shpenzime relativisht të mëdha, që shkojnë dhe financime shumë lartë. Sasi më shkojnë dhe sasi goxhat konsiderueshme, gati milion euro, nuk besoj që janë këta personazhet. Por e rëndësishme është që ky lloj trafiku, mënyra se si është hetuar, lejimi që të vijë ngarkesa nga Italia në Shqipëri, ta kontrollojë prokuroria të gjej në laboratorin që vjen të presi të ekstraktohet një sasi lëndë narkotike, tregon një hetim për në gjykimin tim cilësor lidhur me rastin e bashkëpunimit me partnerët, me bashkëpunimin e shtrimit në rastit, me e faktit penal. Pastaj gjetja bijësimin, dilozim bijësisë, gjetja e organizatorëve të kjo është e lehtë.